Ju falim dhe gjithë që keni gjithë kohën të vini në konferencën e radhës të qendrës së përfitimit të krizës vetëvendosje dhe të kandidatit për kryetar komune të ekipit të Shkënta Prishtinë. Kryetari aftëshëm i komunës së Prishtinës, zoti Shkënta Ahmeti, së bashku me ekipin e tij, po vazhdojmë të shpalos programin që zgjidh problemet e qytetarëve të Prishtinës, dhe ne po vazhdojmë punën tonë lagje me lagje, fshat me fshat, po shpjegojmë çdo detaj të kësaj alternative shtat më pikë. Programi Y është alternativa e cila sjell ndryshimin në qeverisjen e Prishtinës, dhe alternativa e cila e kthen qytetin në funksion të qytetarit dhe për qytetarin. Kjo mënyrë e punës, pra e ekipit tonë, lagje me lagje, në fshata, në program të qartë e konkret, i ka bindur Prishtinasit se ndryshimi është edhe i mundshëm, por edhe është i domosdoshëm. Rrjedhimisht, kjo çështje e jona, lagje me lagje, fshat me fshat në një program konkret, nuk do të ndryshojë. Nuk do të ndryshoj sepse ne jemi të bindur se kjo është rruga e vetme për ndryshime. Pra duke shpalosur program, ide, ekip me vullnet dhe guxim politik për të ballafaquar me problemet, ne mund të ndryshojmë Prishtinën së bashku. Siç e dini, Lëvizja Vetëvendosje angazhoi 2000 persona për të mbrojtur votën me 3 nëntor, por si duket, me datën 1 dhjetor, pas ngjarjeve të fundit të tentativave për manipulim me 3 nëntor, ne do angazhojmë edhe më shumë njerëz në mënyrë që kjo ditë, pra data 1 dhjetor, të shënohet si datë dhe ditë e kthesës dhe ndryshimit të madh, dhe të jetë fitore e dy fjeshtë. E para fitore e ndryshimit dhe e dyta fitore e votës së ri. Fakti që kundër kandidati Mustafa nuk ka dalë mirë me rezultatin në Prishtinë, e ka shtyrë atë dhe ekipin e tij të shpërfaqë agresivitet duke u munduar që 6 vite i njërim të lagjeve e fshatrave në Prishtinë t'i mbulojë me 1 muaj harnim. Dhe këtë harnim t'a filloj çuditërisht me datën 4 nëntor. Pra fill pas realizimit që ndryshimi në Prishtinë ka ndodhur dhe po vazhdon të ndodhë çdo ditë. Se habia dhe paniku janë të pranishëm në taborin e kundër kandidatit Mustafa, bëhet edhe me qartë me datën 4 nëntor, kur kryetari në ikje fillon që pas 6 viteve të vizitoj lagjet dhe fshatrat të cilat i kishte haruar për 6 vite, të vendos ekipe pune në këto lagje dhe fshatra për të kamuflu mos punën e 6 viteve. Por mbi të gjitha, kjo është përfaq pikërisht atë që duhet me ndryshu në Prishtinë. Kryetarë të cilë të vluajnë rolin e tyre vetëm në ciklet zgjedhore. Pra Prishtina ka nevojë për kryetarë që punojnë për 1 mandat, e jo që harnohen për 1 muaj. Paramendojni, nëse nuk do kishte balotazh, a do duke ky kandidat në këto fshatra e këto lagje, sikur se që duket tash të 2 javët e fundit. Tash më të duar në gjepa nuk janë si duket. Në mbrëmjën e datës 12 nëntor, 2013, jam arrestuar 3 punëtorë të qendrës së numërimit të rezultateve me dyshimin e bazuar se kanë bërë falsifikime të numërimit të burmave. Për më shumë, ata apo ato, po dyshohen se kanë bërë falsifikime për 1 kandidat. Respektivisht për kandidatin Isa Mustafa. Dhe në vend se ky kandidat të brengoset për procesin zgjedhor dhe votin e lirë të qytetarit, ai dje na tregon se brengoset për imazhin e tij personal. Pra, më interesuar ky kandidat është që të heshtet ky manipulim dhe fakti se për këndë është bërë manipulimi, se sa të dalë në bakë ky cenimit demokracisë dhe i votës e lirë të qytetarit. Janë disa elemente që neve në Lëvizjen Vetëvendosje na bindë se kjo dukuri nuk është e rastësishme, apo precedent në sjellje dhe mendim. Përkundrazi, ne mendojmë që këtu kemi të bëjmë me një mendësi të sistemuar dhe mirë organizuar, por e cila për shkak të organizimit të mirë të Lëvizjes Vetëvendosje në datën 3 nëntor, ka të shtuar. Por do të shtoj detaj. Rasti në natën e zgjedhjeve, pra me datën 3 nëntor në shkollën me të bajraktarin në Topanin, ku futën njerëz në mesnatë në qendër të votimit, mungesa flet votimeve në vend votime të ndryshme dhe momente të ngjashme, ngrehin të dyshime të bazuara se jemi duke u përballur me organizim të menduar mirë. Për më shumë, në ditën e zgjedhjeve rreth shkollave, pra rreth qendrave të votimit të Prishtinë, janë sjellë militantë të cilët në raste të ndryshme janë ndaluar nga policia. Këta militantë rastësisht kanë qelluar të jenë fëmijë të zyrtarëve të lartë komunale të Prishtinë. Dhe data 10 nëntor, vetëm se e vullosi këtë mendësi. Data 12 nëntor, vetëm se e vullosi këtë mendësi. Pra me 12 nëntor, kemi shpërfaqen e kësaj mendësie në qendrën e numërimit, ku zyrtarë të lartë në qendrën e numërimit mundohen të manipulojnë me votë. Dhe është pikërisht kjo, themi, vigjilenca
e lëvizës vetëvendosje në gjitha rastet që e ka paralelu manipulimin e votës e lirë dhe shtetonit. Ne i bëjmë thirrje kundër kandidatit Mustafa dhe ekipit të tij që të përmbahen dhe fushatat të jetë përqendruar në debate mes kandidatëve, ku në këto debate do shpalosen programet dhe idetë, sepse siç po shihet tani, çdo plan tjetër po ju dështon. Lëvizja vetëvendosje është mirë organizuar dhe e gatshme, që sikur se me datën 3 nëntor, po ashtu edhe ditëve të ardhshme e deri në ditën e zgjedhjeve, të vihet në mbrojtje të drejtës për të zgjedhur lirë. Dhe rjedhimisht edhe të mbrojë me datën 1 dhjetor çdo votë të qytetarit. Në mënyrë që ky qytetar të votojë lirë, pa ncenim të drejtës së tij për votuar dhe të zgjedh mes programeve, ideve dhe alternativës për ndryshim. Jam i gatshëm për gjithë. A vë nga tregoni që të zyrtarë të lartë, a kini informacion? Që dhe shte masha pyte, që atë. Falës. Po. Po shta po dhe lidhe, për sa mund t'i besove tash që në rës për rezultatin të përindarë, sepse po shqie që nga tereni nuk ka pas sukses të manipulohet dhe vota, dhe tash ka të të ativa të manipulohet aty ku duhet të korrigjohet në parë manipulimi i tereni. Lejon e them që Lëvizja Vetëvendosje ka vëzhgus edhe në qendrët për primit. Pra ne jemi të gatshëm si se tash të ballafaqohemi me çdo tentativë, por edhe njerë i bëjmë thirrje ekipit të kundër kandidatit që të përmbahen ndryshimi në Prishtinë edhe vjen, dhe ndryshimi është i mirë, kështu që të përmbahen dhe në fushatën të bazojnë në debate ku kundër kandidatët shpalosin ide dhe programe dhe ballafaqohen me ide dhe programe për ballë qytetarë. Lëvizja Vetëvendosje është organizuar mirë. Ne kemi datën 3 nëntore, keni pa dhe ju që kemi qenë të gatshëm që në secilën situatë ku është tentuar prej të votat qytetarit, ne të reagojmë. Dhe mbi të gjitha, ne jemi gjithashtu edhe të gatshëm dhe të përgatitur që deri me datën 1 dhjetor, sigurohemi që qytetari po të lirë, pra mos tjetë, themi, mos bie pre çdo agresiviteti apo themi harnimeve një mujore që i bën tashmë kundër kandidatit Mustafa, i cili deri me 4 nëntor për 6 vite e kishte harruar Prishtinën dhe për 1 muaj mundohet harroj këtë harrimës. Pra ne jemi si Lëvizja Vetëvendosje të gatshëm të mbrojmë votën e qytetarit dhe të mbrojmë të drejtën e tij për të votuar. Është shqetësuese, mund të them, që kundër kandidati më shumë brengoset për imazhin e tij personal se sa për cenimin e votës së tij. Dhe në vend se të flas për ndaljen e këtyre bukurive, ai flet për personalitetin e tij. Si duket, demokracia i nënshtrohet personalitetit. Dhe ne jemi këto që të sigurohemi që demokracia tjetër e që sundon dhe mbizotron të tempo, dhe jo personalitetit të nënshtrohet. Po përmërë do të thotë se Lëvizja së të apërti tjera ka vëzhgust në qendrën e numërimit, për nga se në arrestuar 3 dhe shuvet se janë arrestuar 5. A keni informacione jo, apo i keni emrat e atyre personat të arrestuar dhe cilit subjekt, apo me emrat konkretisht, kush janë? Emrat nuk i kemi konkretisht, ne kemi lexuar deklaratën e prokurorit të Prishtinës dhe krye prokurorit, cili ka treguar që ka dyshim të bazuar për falsifikim të votës në favor të një kandidati cilin unë e përmenda, dhe ne bazohemi në deklaratat e prokurorit. Besojmë që prokurori si instancë shtetërore mjafton për të dëshmuar diçka, sepse prokurori është ai cili ndje këtë rast. Dhe këta janë arrestuar, këta janë larguar nga qendra e numërimit për shkak se kanë bërë falsifikim në numërimin e votave. Dhe ky falsifikim çuditërisht nuk ka shkuar në ndonjë drejtim tjetër, por ka shkuar në drejtim të kundër kandidatit zotit Mustafa. Lëvizja Vetëvendosje e ka shprek edhe dje në konferencën, par dje në konferencën e saj për shtyp, që ndryshimi ose vota e ndryshimit është ajo e cila duhet të jetë, themi, kryefjala e ballotazhit në Prishtinë. Dhe ne besojmë që Shpend Ahmeti me ekipin e tij dhe Lëvizja Vetëvendosje janë ndryshimi. Dhe besojmë që qytetarët, sikurse me datën 3 nëntor, ashtu edhe me datën 1 dhjetor, do votojnë për ndryshimin. Ne besojmë që në Prishtinë ka nevojë për një kryetar të ri, me një ekip të mirë, me një plan të mirë, dhe besojmë gjithashtu që qytetari këtë më e ka dëshmuar me 3 nëntor dhe me 1 dhjetor do evoluojë këtë ndryshim. Nuk është rastësishme që kemi sjellje të tilla.
nuk është rastësishme që kemi agresivitet të shpërfaqur tashmë, ku mundohen në momente të ndryshme të krijojnë situatë thuse po punohet. Unë e thash edhe një herë, para mendojeni, mos të kishte balotazh me dal me 30, me 13. Pra, mos të kishte balotazh, çfarë do të bënte ky kandidat në ikje? A do shkonte nëpër këtë lagje fshatra apo do sillej sikur se gjatë vitet e fundit që i harën në tërësi dhe nuk duhet fare aty parë?